Lëvizjeve në dosje qeverinë e vetme. Ne gjithë po pajtohemi që nuk ekziston më si pyetje valide se është zgjedhë kjo dilemë dhe gjithë po pajtohemi që Albin Kurti do të jetë kryeministri këtij vendi. E dyta tash, unë nuk e kisha parashikuar, nuk mund ta analizojmë gjendjen e njëjtë me situatën tash. Në pas të dielës, forca në teren, duke përfshi edhe rrështimet, do të ndryshojnë. E treta është, vetëm edhe pikën e tretë, VP, se është me rëndësi, ajo që ka rëndësi është që nuk mund thush tashti qëre se nuk i ki numrat e se i ki kështu e po bot në terma të kombinimet vogla, mirë po qka është e rëndësishme. Partit të cilat jenë humse, nuk do të kenë dëshirë të dalin edhe njëherë në zjedhje, sepse ata do të jenë humse të kryesorë. Se garantonin. Kështu që pyetje ma valide është tek partitë të tjera se sa tek lëvizjeve të presidentin e juaj partitë të tjera. Pse do të heku? Pse do të votoj Vjosa Osmani? Çka përfaqëson Vjosa Osmani me votu parti të tjera? Cili është konsenzusi që keni mërë me parti të tjera që ju më thonë ja ku e keni presidentin, votoni ose po shkon ti? Vepi, a mund të referohem këtë mirë? Absolutisht, po, po. Jo, jo, Vepi, drejtëm shirë se kemi qenë presidenti i vendit, zgjidhet, po ashtu kërkohet prezenca 2/3 të deputatëve. Armen përgjigjen. Po, po, jo, po, për të arritur. Si e të dhon përgjigje? Unë po të japi ti përgjigjen. Absolutisht se jo. Numrat Armen. Do të thotë kjo ishte përgjigje. Armen numrat. Numrat. Ja, po ti apo do të ti dhon numrat. Po. Ja po ti japi numrat. Jo numra, po numra. Mirë që po i presin numrat. Po ti japi numrat. Presidenti i vendit zgjidhet kur i krijon ti numrat për krimin e qeverisë, i ki në parim edhe numrat për zgjidhjen e presidentit. Tash, ajo që ka po kërkohet është që të ketë 2/3, që të ketë 2/3 prezent në herën e parë. Aty është dilema që ti po i referosh. Megjithatë, ajo atë çështje nuk e besoj që është relevante në këtë fazë, për arsye se, po ta shpjegoj, për arsye sepse derisa LDK-ja dhe partitë të tjera kanë pranuar të qëndrojnë në sallë për Hashim Thaçin president,